Kujeni youtubera, kujeni gamera, mirë se erdhët në Game Cost TV, unë jam Meci, jam qëtu të lujt me Kanin, me Gafin, edhe me Shukin. Jeni të na pa qëtu jena të lujt, Runners vs. Super. Tash une ide nuk e kom qka duhet me bo qëtu. Tash po vëtëm hyp që knej për mija dhe mufshem mja dal në band, diljam, mos mufshem vëtëm tek, iq ku që tjetër. Ku? Ku që aty për mas. Që aty me hyp mranda? A dhe këtu në këtë në farë tunelë, ja që shqipu. E që kanë me në bo këta neve? A jeni me snajpa, me shka jeni? A me kjera me këta kuku? Nam Fruje shqe. Jo me këtë fruje, vëtëm vazhdo shqipu. A këta kanë me këty? Po dhe me nalë. Fruje se shuki në kapi. Nga shpejt, nga shpejt. Ja, s'nalë, s'ka ku shëm nalë mu. A të shatë du të me përna? Me në shkel me kërë. Me në shkel me kërë. Këtu ma ku të kry. No, mos më zarë shumë e kënë. Dalu dika që ti në kafe. E, s'ka kush në atan njeve. Që pa ma e për... Po vje, po vje, po vje. Po vje, po vje. Ku gullë gardiani. O, Shuk, që a i të bod, nxalohu pak. Po këtë ba shpe. Që, erda. Nxalohu pak me ty. Shuki is the back. Dalu që të më bas të cera. Po, që të më cera. O, shkoj. Ba të shkun, je. Se ta shtu që nërë? Hajde! Opa, opa, e burra! Oooo! Nuk u dufta me do në qitë që i... O, motor pas në këtu, e, motor! Une pjati kafezit, si jo ndale ku mba të marra. Kani jes shtu me kjerin, kani! Mere zollen, mere motorin, këtë poshtë i kjo edhe pritin qash. Hajde, bane që ti e terminator. Ti e terminator, bane. Ashtë terminator që jam? Pëllim e kani! Bravo! Kau kjeri! O, një kapër i njeke një së udall, ej. Shko në garaj priti, garaj t'i ka priti. Jo mërë qëfar. E s'mo të unë? Qati qëmë. Po, që t'ys. Prita mui me hyp. Shkele një e. Shkoj! A, bravo. Qëtë rëqeko, a. Mzo, mzo. Dëj. Aj, shit. O, që ku ko ka i posht. Bravo, ej. Dëti e. Winner. Jo. A jeni të ngojt ju të shë? Like, Shuki pa të fatë, e prit Shukin e hangra. Po, Shukin, në me nga dalë shumë një Shukin. A, Shukin, si Bambi, një, që shë Bambi? Pash. Kavec! Kaprol, kaprol. Kavec! A, për marë, a jena me tenis veç, a? Në shkojnë tash. Ja, jo, që kemë të hongësha. Zemjë, Shukin, zemjë. Kja krytë putja. Gafi, jenë dimë në tërpremi, që tash. Putja krytë, po thomë. Po. Mushin me nazan këta, hi hi. Këta s'kan kapacitet tash. A janë këtë të qëllëmi. E nësë këtë dalin, goj. Vrapo. Po, vrapo, tash t'kallë zemë. Kardu koha, miqë të miqë, të flasim për një shqipë. Goj, kani, goj. Kuj? Goj, avrodi jem. Avrodi jem. Ku jonë bërë këta, që ku janë? Hinqika. Oh, heke! Kështë hek me gumë të bate. Të rrën të gëmonim do këtë, ha? Rrëqë atë, rrëqë. Ka do në rrëqë, a i se së darë. A po në nëzër dorën? Ale, goj! Goj, kani, goj! Hinqika. Ida. Eo, pisa, nasë si në ndollë kur ka heqë. Na, i se në ndollë. Goj! Goj ma shvejt se kërkas jem! O, po vinë shkije! E, goj! Po vinë shkije! Vrapo, mërdian, vrapo! Po vinë shkije, naj! O, antena! Po që shim qëto ma qatina! Ka ika! O, mërë mës del! Kavec! Që e pas në zolën, ej! Kavec! Kuj kina... Që shme marrë tenis zeqin të shune, mërë? Shka! Më kryj, më karjera jo të më kryj. Yes. Kani i bashkat mundësh. Me gafin unë e. Për qoj unë e ty ti marri që ata kjera? Ate shuki, shuki ale. Ku më më qut, ata janë nërë t'i ka. A kje t'ik? Njeki kështu dytë, qërë nërë t'ku. Njeki. Hajtë qëm t'i ka nërë t'ku ngullu unë e dalë, edhe njeki sakit. Aaaa, për pak. Sakit? E, hini atë një zeshit këthema. Kallë, mu së të bëjke e përsi. Qu? Pate? Prit? O! O! U po të që mëraj?
Kanjoni, ro! Shuki! A, kani, pak tu! Kani! Shka ki bu se vre? Shkele! Shkele! Bravo! Bravo, kani! E vita dhe vete! Shkoder! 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 Yes! Yes! Shkoder! Na vazhdo... Ej! Që tash... Grafi, rruju që tash se këta... A i pas që shruju shkë më shëfshin... Kanë shkë të plakët e këqia po më shëfën i... Dash me më shëfën, ka 5.000 i për... Shukaj, të së mushëm me mbrojq... Une pak pare, së jem dollë pi kafezit në ka kuap shukja, së jem dollë... Këm prit... Pikën ta këm prit... Me sopat ko këm na, në fillim... Në në zonë me sopat, ta ku ku... A i kram po lëmë një më kjodit... Po edhe këta e kanë... Këto e shkela njerë kanin, po... Mere pancirin, mere që si... Ti gjujm, ti habisim... Kani shkajtu prit... Ty... Hajde... Më dhe poshtjem... Hyp shtunel... Po du me që dëshmor... Ka dole gafi... Që njo, ka vjen... E pse... Pse... Pse janë ato në mapa ty tjera në gjyrë... Po di, duhet me kritisht ka që aty... Për që ato unë e rosh posht... Qysh që... Ku ku bërë... Jo, shuki ko ka... Shuki ko ka me qatë në gjyrë... Në është ta na qatë të 20 shmunde me marë... Ade se pja o boj trubë... Ku ku... Ku ku... Një... Allah... Bravo... Bravo... Më shova një unë, pas di ku shke... Qeko, qeko gafi, poshto, poshto... Pete, pete, të thivi... Ade gafi... Gafi... Ik gafi... E rruj në bërë... A të shkelen ty ta? Mos bëj gare... Bravo! Uuu! Angës? Për për... Ka të le po vjetë dhe kuj tjetëri? Po po jo nal... Gjak i gafi të kjerë... Rrëqtu, rrëqtu në mes, qatuj... Ku ku? A ngullu? Ngullu, ngullu... Që ku o të prita... E, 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 e... Me slimeti... Po të me të rrëqtë... Shmunde taj me marrë hez... Ja, rrëqtu, rrëqtu, zguzon ku qëmë... Sek, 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 sek... Ha... Pa... Uuu... Aaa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 a
Merea Kirin, merea Kirin. Mă să le mai mult Kirin. Bravo, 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 Shiki. Bravo, fitoria e Iunia. Bravo, Kadi. Știu fitoros. Ia ceovi, Iunia. Mă să duc tekstul. S-a pășcat asta? Tu cine e like? Mașallah. Mașallah. Mă stipov să nu-i catch. Un... Tu ca vă pică... Cucu, ce șraș, Brandon, nu? Frași, frași, scară. Jo jo, pak pare. Ro, no kuchuki. Ro? Mam shumë mu. Kara, pa kara, kara. Ro? Çeko. O tu ik, o tu ik. Es ta zëm çato, he. Çeko. Ro. Po i pnet e nat. Çe çe kë? Ro, mora. Es ke la, a, ski kuikis. Ai, yes. Çe. Ai shkele. Cum duci mie până chiar? Hai, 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 hai! Schele! Ce bu? Bă, de ta schele! Că tietre, că tietre, mă! Că hai! Cera tu tietre, cera, cera, cera! Cani, ti, mute, ce că e strategia, Cani? Ti pe Cani! Spreți, meți, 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 gutu! In caves, bravo! Cani, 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 Jo, skojte! Što ova, kareta? Kost? Etaš? Pa se sve pošt, penalti priti. Naš kareta tu ti mjuta. Se pošt një rëzgjede. Rujta, šta është po du me na mjut? Du të pošt një rëzgjede me medalja ati. Qatyri, qatyri kani. Ska rëzgjede. Që aeroplani jeta marrë mëraj? Me tongë këtë me si. Kani, mo, mo, mato, mo. Që? Që aty hype dhe me, me RGB. Aaaa, shumë ki ka bu. E, ku du, po du me provu. Ja, ja, sa më shkurgjo. Ma si po, shkoj ka kjo aty i shkurgjo su më bojnë me. Po thusha, roa, roa. Roa, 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 kara, kara, kara. Perizo, Kani, shkaj tu prit. Zare kaloshin e shpejt. Su më po. Po, kara. Roa. Su më po. Jo, të pashtë të e puna. Që e atje përbol të kara? U prej kara dhe motor. Kje po mjek më përna që, vend mape kime të kuqe. Vëtëm këtër se e ka zonë. A, pra.
Bravo, kalove, kani. O, mom, lërgove, se dhe shtë të mështë. Kjeri asim brrrr, kalla shpejt. Mo bërë të C4 se skose, C4. Mo bërë shpejt a kani. Se mërë burë, lërgove. Ka dole po e qojsh vete. Se ki kërkon kani. Ajo tu marë hasë për mas, kani. Qek viki. Ja, shkoj ki, shkoj. Kukuk. Kosh! Mera beat kaloshin e shpejt a ski. Ha! Aja! U kry! O, mo, mërë nga fur! Ma kala kjerin e! Po! Shko shkele, shkosi në fundit e ki. A, ki me kërstit, ki me kërstit, shpejt! Naltit, tutor, pi naltit! Do së mbom kërdoj, ki për naltit! U, bravo! Aaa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 a
Ku. Shumë. Youtubera gamera. Më mërmendja si u ka pëlqysh kjo video, qështu që shna ka pëlqy neve. Bërë një subscribe, i kini channelet e këtynve në description. Shieni video në ashtu.